Kur e bona atë videon para se me shku Albini me provu mu bë kryeministër, ju thash sipas informacioneve që i kam, do të tentohet asnjë media, madje as Telegrafi se ka postu para meje, që kam thonë do të tentohet mu bë Glauki kryeministër në dytën herë. Unë e kuptoj që mediat nuk kanë qef fort me kallëzu ku pi marrin informacionet, ama i shkon mirë atë me përmend ku e kanë marrë informacionin. S'është më rëndësi. Kalojmë te pjesa e dytë. Çka po ndodh? A do të bëhet? Tani, na kena një farë deklarate të zotëri Haradinaj që thot kom vot për Glaukin kryekomendar, e që edhe për kryeministër me kalu buxhetin, me kalu do probleme me shku në zgjedhjen pranverë, nuk do të ishte keq zotëri Haradinaj me ja jap ti votën. Nuk do të ishte keq. Kalojmë tash ti çka është plani unë që shesha. Plani është kështu valla. Ta shtym na datën që nëse shkojmë zgjedhje me shku kur diaspora janë në Kosovë. Është gjë e mençur pse nëse na kena probleme, buxhetin i kena plotësana, s'do duhej për hir të diasporës me shty datën e zgjedhjeve, po me që kështu e shohin potencialin e votës, qa me thonë, a jeni ju dakord që mu lujt që të lojna, veç për shkak datës, veç për shkak me konë diaspora, se diaspora e ka mundësi me votu në ambasadë, apo si jeni dakord?